dy nga emrat më të njohur të muzikës italiane, klarinetisti Giovanni Marinotti e dirigenti Piero Romano, janë bashkuar me violinistën Didi Tartari në koncertin e sëmërkurës në Katedralen e Shënpalit në Tiranë. Koncerti i dirigjuar nga Piero Romano dhe i shoqëruar nga orkestra Ico della Magna Grecia është mirëpritur nga artdashësit shqiptar dhe të huaj me duart rrokitje të njëpasnjëshme. Klarinetisti Marinotti dhe violinistja Tartari kanë emocionuar të pranishmit me tingujt e kompozitorëve të shquar Paisello, Rossini, Ba e Presicci. Dirigenti Romano, që ka drejtuar orkestrën që nga Italia deri në Shqipëri, Amerikë, Spanjë, Francë, Austri, Zvicër, të befason kur shprehet se dalja e tij e parë jashtë kufinjve në Shqipëri është shënuar me ardhin në vendin tonë. Intanto devo dire che personalmente io sono molto legato a questo territorio perché Së pari ideja për të koncert është nxitur nga fakti se un kam një kujtim të largët nga Shqipëria, që është territori i parë i huaj që un kam shkelur në rinin tim të hershme. Atëherë kam qenë i prekur nga mikpritja shqiptare dhe kur më lindi ideja për këtë aktivitet që të përcillja në Ballkan muzikën klasike, gjëja e parë ishte ta nisja nga Shqipëria dhe kështu bëra, duke bashkëpunuar dhe me violinistën Tartari. Ne gjithashtu jemi sërish këtu me një program nga Puglia dhe për këtë falenderoj edhe Besim Petrelën dhe shoqatën Syri Blu që na mundësuan këtë koncert. Përveç emocioneve që i fali publikut në sallë, Giovanni Marinotti nuk do të na befasonte vetëm me performancën e stilizimet frymëzuese në klarinet, por edhe që kishte origjinë arbëreshe. Unë jam pjestari orkestrës që drejtohet nga Romano. Për mua është knajsi që do të marrë pjesë në 3 ditë koncertore në Tiranë, në Durrës dhe në Shkodër. Në përgjithësi unë interpretoj muzikë klasike, por nuk mungojnë edhe disa motive folklorike. E kam një pjesë të origjinësime nga arbëreshët e Italisë. Pyshet e mi kanë qënë nga San Giuseppe, pranë Kastriota, mbaj mend që ata flisnin pak Shqip. Ndërsa Didi Tartari vlerëson bashkëpunimin me artistët. Klarinetisti është shumë i mirë, është djalë i ri. Me thënë të drejtën, unë nuk e njihja përpara. Në këtë okazion jemi njoftuar në këtë koncert, po shumë i talentuar, shumë i mirë. Kurse Piero e njoh nga ka 20 vjet që e njoh, edhe është djalë i zakonisht i talentuar, është pianist, është dirigjent, është drejtori i konservatorit Materës, është presidenti i orkestrës. Ky koncert në Breslanos është mbështetur edhe nga ambasada italiane dhe Instituti Italian i Kulturës.